Zbulimet në fushën e arkeologjisë vazhdojnë të dëshmojnë zhvillimin e lashtë kulturor që ka pasur vendi ynë në periudha të ndryshme të historisë së njerëzimit. Kosova ka një jetë të fshehur në nën shtresat e saj. Gjurm të qytetrimeve të hershme. Fragmente të ndryshme të historisë që nga periudha e lashtësisë, antikitetit, mesjetës e më vonë vazhdojnë të pasohen me zbulime të reja. I tillë është edhe lokaliteti arkeologjik i zbuluar gjatë survejimit të punimeve në trasen e autostradës Prishtin-Kaçanek në fshatin Dobratin. Një lokalitet arkeologjik i periudhave prehistorike dhe antike ky. Në këtë lokalitet rreth 700 metra në drejtim të lindjes, u evidentuan depozitime arkeologjike të periudhës së hekurit, të kulturës iliro-dardane, ku tashmë po bëhen javë të tëra që ekspertët e fushës janë duke zhvilluar gërmime arkeologjike. Instituti Arkeologjik i Kosovës që nga viti 2009 ka pas si obligim ligjor që të survejojë gjithë traset e autostrada për të po nëse ka mbetje arkeologjike para se të fillon aktivitetin ndërtimor në trase. Dhe këtu, si që shihni, jemi duke bërë gërmime arkeologjike me karakter shpëtimi, projekt i cili për fat mirë, më në fund, financohet nga Ministria e Infrastrukturës, që është një obligim ligjor, dhe ne këtë lokalitet e kemi evidentu që në vitin 2015, ku atë vit kemi zhvillu gërmime në trasen e autostradës Prishtin-Shkup, dhe këtu kemi arrit hasim 3 pika arkeologjike, cilat kanë qenë në një distancë, themi, 500 metra njëra prej tjetërës. Dhe po ashtu qatë vit ne kemi fut në nëmbrojtet e përkushëm, po qësësi institucionet të tjerë nuk kanë marë pëlqim dhe përsëri projekti është projektu që ndërtimi autostradës ose rreth rrotullimi të ndohë këtu. Tani ne jemi duke bërë gërmim me karakter shpëtimi, bëhet fjallë për një lokalitet në të njëjtin lokacion të periudhës iliro-dardane, që si është të periudhës e hekurit të hershëm, dhe ka javë që ne po vazhdojmë gërmimin me karakter shpëtimi në rreth rrotullimin e kësaj autostrade. Në këtë lokalitet fillimisht u zbuluan kryesisht fragmente ceramike, por edhe ndonjë ashkël strali në dy zonat ndryshme, që u emruan sektori A dhe sektori B. Duke u bazuar në rezultatet e arritura në vitin 2015, arkeologët thanë se dy horizontet e banimit dhanë material të periudhës iliro-dardane, të bronzit të vonë dhe hekurit të hershëm. Në aspektin kronologjiko-kulturor, këto dy horizontet të banimit janë me rëndësit të veçantë shkencore, krahës edhe të disa gërmimeve fushore që përbëhet ndryqimi i plot i kulturës iliro-dardane. Që nga viti 2018, aktiviteti shkencor, gjithësisht, edhe gërmime me karakter shpëtimin të zhvillohen në një situatë të jetë rëndume, si pasojë mbyllje skudave buxhetore dhe disa telashëve të tjera që i ka Ministria e Kulturës, por gjithsesi ne po bëjmë maksimumin që trashëminë tonë kulturore ta shpëtojmë para se ajo të shkatërrohet. Këtu, siç e shihni, aktiviteti arkeologjik vazhdon dhe për fatin e mirë kemi rezultate shumë interesante shkencore. Bëhet fjalë për kulturën materiale të periudhës iliro-dardane, gjithsesi të periudhës së hekurit të hershëm, ku kemi arrit të kapim disa gjurmë të banesave që do i shohim më vonë, dhe krahas gjurmëve arkitekturore kemi edhe një lëndë të lëvizshme arkeologjike shumë e pasur që na ka kriju një pasqyrë shumë të qartë mbi kontinuitetin iliro-dardan nga periudha e bronzit e hershëm, bronzit e mesëm, bronzit e vonë, edhe në gjatë periudhës së hekurit. Do me thënë, vendbanimet kodrinore që kanë qenë
tipik për periudhën e bronzit dhe të ekrit, nuk kanë qenë vetëm vendbanime kodrinore, por banorët e kësaj periudhe kanë jetu edhe në vendbanime fushore, si që është rasti këtu, rasti Zhegovsit në vitin 2018 që kemi lëmtu, dhe në rastin e Trudës në vitin 2013-2014, ku po ka shumë është e njëta analogji e tipit të vendbanimeve. Gërmimi I tanishëm të cilin jemi duke bërë tani është pjesë e survejimit e autostradave, do më thonë është vazhdimësi e pjesës së vendbanimit të Dubratinit I cili është gërmon e vitin 2015, kjo është vetëm shtrirë e vendbanimit. Kjo nuk është vendbanimi vetëm që është zbuluar në këtë zonë, kemi edhe vendbanimet e tjera, si që kemi Gërlicën e cila është gërmon në vitin 2017, pasaj Zhegocin në vitin 2018, Zhegoci pra është pjesë e kësaj autostrade, kësaj lidhje, cili është me komunë të Gjilangit, edhe atje kemi zbulu një vendbanim jashtëzakonisht të madhë, I cili ka një shtrirë diku rrëth 3 hektarë, dhe kronologjia e ti, dhe më thonë, vazhdon nga periudha neolitit të hershëm, dhe vazhdon deri tek periudha osmane, shekullit 12-13 në bazë të, gjithë më flasim në bazë të materialit arkeologjik cilin e kemi gjithë. Survejimet, dhe më thonë, kam vazhdu deri në pjesën e shkupit, pastaj survejimet e më hershme kanë qenë deri të pjesë autostradës që e lidhë me hanin e lezit, ndërsa janë në këto survejime janë zbuluar themi dikon të 5 vendbanime cilat janë gërmuar deri me ky fundit që është duke gërmuar tash. Gjatë vizitës tonë në këtë lokalitet, përjetuam eksperiencë të veçantë. Veçohen pjatat konike që janë në numër shumë të madh. Pastaj tasat konik me nga një vegjak tipik për periudhen e bronzit të vonë, si dhe disa fragmentet të tjera të enve të ndryshme. Këtu mund të shofen disa en të plotat të restaurume, që kemi arrit me I përfundohet, dhe naturisht janë disa objekte shumë të veçanta të periudhës së hekurit që sa po kanë dalë të dy ditë të fundit nga procesi I gërmimit, bëhet fjalë për shumë pjata për shumë. Në këto pjata që janë tipike e në të sheshta të tavolinës që kanë përdor banorët e kësaj periudhe për gatim dhe ushqim. Këto janë një tas që është përdor si tas për ujë, për tas shumë I vogël me përmasa kaq. Pastaj kemi kjo për shkak kjo është një buza ose qafa e një enës shumë masive që ka qenë kryesisht enë rezerva është për të rujtë rezerva të ushqimore në gropët që sa po I kemi zbulu. Po ashtu, kjo është një tip kalemi, theme që banorët e kësaj kohë kanë shfrytzu për tjerin e leshin dhe për prodhimin e penit, pastaj për prodhimin e veshëve të ndryshme që I kanë përdorë në periudhën prehistorike. Po edhe shumë objektet të tjera që janë të ngjashëm, po që në kontekstin kronologjik janë po thuaj se të gjitha të periudhës së hekurit të hershëm që I takon shekullit themi 11, 8, 7 para erës sonë, dhe shumë elemente që këtu I hasëm në këtë kulturë materiale, gjithsesi në këto objekte janë shumë të ngjashme me ato të bronzit të vonë, po që në periudhën e hekurit të hershëm kanë edhe elemente të tjera shtesë, siç është dekori me kaleme dhe dekori me facetimin e pjatave dhe shumë elemente të tjera që janë karakteristikë puro për periudhën e hekurit të hershëm. Artefaktet e gjetura në këtë vend, shumë të veçantë, që tashmë ishin restauruar, ta jepnin përshtypjen e një ekspozite të mrekullueshme, por të organizuar në ambient të hapur. Natyrisht këto që I shohim këtu janë objekte që ne kemi arritur të restaurojmë dhe fokusi I çdo procesi arkeologjik është që në radhë parë të ulëmtohet lokaliteti, pastaj të bëhet analiza e gjithë materialit që del nga procesi I gërmimit dhe më në fund të përgatitet edhe katalogi I gjetjeve, gjithsesi vizatohet materiali, përgatitet katalogi për botim dhe gjithsesi ato objekte që janë shumë të veçanta ne I restaurojmë dhe I përgatisim për të ekspozuar para një publiki shumë të gjatë. Do të disa nga artefaktet lirisht mund të
qenë hapësirë në vitrinët qoftë të muzeat kombëtarë, qoftë të muzeve rajonal, qoftë të ekspozitave me tematika të veçanta, për shkak të mbi kulturën e lirë, sepse kemi bëjmë vetëm me këtu në këtë lokalitet, vetëm me kulturën e lirë, kështu që ne i përgatisim në një moment të dytë mundohemi që t'i prezantojmë para një publiku të gjerë, sepse fokusi jonë është që krahas të ulëmtimit dhe studimit shkencor, kultura materiale e jonë e pasur të prezentohet para një publiku të gjerë dhe çdo qytetar të ketë mundësi të mësoj mbi të kaluarën e popullsisë ilirë dardane në këto tregë. E sigurisht që përjetimet më të veçanta në këtë proces i kishin studentët. Dikush po zhurmonte për herë të parë, e dikush ishte më me eksperiencë në këtë pushë. Për mua ka një eksperiencë e mirë, është hera e katërt që marr pjesë në gërmime arkeologjike me Institutin e Arkeologjisë të Kosovës. Edhe është eksperiencë shumë e mirë, si fillim me mësu dhe gjona të reja, që si kom ditë më herë. Po, kur të bëjmë këtë procesin e gjurmimeve, du të më shku me një procedurë matë letë, matë kujdeshme, për mësë me i dëmtu artefaktet arkeologjike. Është hera por që përnë e në gërmime. Dhe më thëmë për ty, kjo është po. Hera por, edhe të dhe që du të më këndjen pak më ndryshë për ata që kanë bo gërmime më herë. Po, po është ndjenë shumë e mirë. Janë gjërmimet e para realisht që në marë pjesë, është një pjesë shumë e mirë, për arsye se është ndjenjë veçantë kur jenë teren edhe punën me një ekipë profesioniste, si që janë ekipa që na e kemi këtu në teren, berati e të tjeret. Kështu që mendoj që është një pjesë shumë e mirë kur ti, do me thonë, nga jo teoria që mësën në fakultet, i kthesh asoj praktikës që është një emocion shumë i mirë. Po, në di që historianë ma shumë janë të interesumë për djeshmen, se sa për sotmen. Sa po e gjenë vetën, aspektin historikë. Mendoj që këtu dy pjesëm që shkujmë paralelisht njëra me tjetërën, edhe djeshmja dhe sotme janë të ndërlidhura njëra me tjetërën, kështu që mendoj që është një pjesë realisht shumë e mirë, kur bëhet ndërlidhja mes këtyre dy elementëve, sepse, si dihet, njëra pa tjetërën nuk shkujmë. Si pas ekspertëve, është punuar në më shumë se 15 kuadrate me përmasa 10x10, dhe pas heqes e shtresës buqësore, janë evidentuar deri më tani 4 gjurëm të banesave. Tani si që shini jemi në disa kuadrate që janë në proces gërmimi dhe disa janë në përfundime sipër. Këtu i kemi disa gropa cilat ne mendojmë që janë gjurëm të gropave të banesave të periudhës së hekurit. Mund të jenë shfrytzu gjatë një periudhë caktume kohore si grop të banesa për ruajtjen e rezerva ushqimore, sepse në ambientet grop ka qenë temperatura më ulët dhe natyrisht ushqimi ka shumë të rezistoj prishës ose thartimit me kalimin e kohës. Kështu që disa nga këto gropa duket që në momentin janë shfrytzuar si gropa për ruajtjen e rezerva ushqimore dhe në një moment të dytë më gjatë janë shfrytzuar pastaj nga popullësia për hedhjen e materiale të ndryshme, gjë që në këto gropa pastaj kemi gjetë një sasi shumë të madhe të materialit kryesisht ceramik, që janë forma të ndryshme të enëve, siç do të shohim edhe atje. Kështu që këto gropa vërtet kanë dhënë një material ekstrem të pasur, qoftë në aspektin kronologjiko-kulturor, qoftë në aspektin stacior. Aktualisht jemi në periferi të një vendbanimi të periudhës së hekurit. Këtë gjë shikojmë nga shtrirja e vetë vendbanimit, nga aksi të cili po gërmohet aktualisht. Siç mund ta shihni, momentalisht kemi gjetur një grop të periudhës së hekurit, funksioni primar i të cilës për momentin nuk është i përcaktuar sepse nuk kemi arritur në fund të vendbanimit, por dim që pas braktisjes së funksionit të kësaj grope, materialet nga pastrimi i banesave të asaj periudhe janë hedhur në këtë grop, e cila është mbushur. Materiali është i ndryshëm dhe i larmishëm, duke filluar nga veglat e punës, nga enët e kuzhinës, enët e tavolinës. Gjithashtu kemi edhe rënoja të shtëpive të periudhës së hekurit të ridepozituara këtu. Për sa i përket banesës në vetvete, mendojmë që duhet të jetë sigurisht në këtë hapësirë të këtyre gropave, por që nuk e kemi në këtë aks të rrugës që po gërmohet aktualisht.
Një diçka tjetër që kemi gjetur që prej 2015-s është edhe një pus I periudhës së hekurit, I përdorur prej tyre dhe pas braktisjes I rimbushur gjithashtu me hedhurina ose materiale nga pastrimi I banesave të periudhës së hekurit. Ndjehem dhe kam kaluar shumë mirë Kosovë, prej 2012-tës me një ekspedit jam nisur në Tic në zonën e Drenicës, në të periudës së bronzit dhe prej atëhere vazhdoj e punoj pothuajse pa ndërprerje në territorin e Kosovës. Jam shumë I kënaqur me bashkëpunimin dhe me respektin që më është bërë mua si arkeolog I Shqipërisë. Tashmë, është e ditur për opinionin se Instituti Arkeologjik vazhdon të përballet me probleme të ndryshme. Viteve të fundit kemi tërëshe ekstrem serioze në sigurimin e fuqisë punëtore. Praktika është që ne në grup marëm kryesisht arkeolog, skicograf, topograf, student arkeologjis, restaurator, edhe pse jo edhe punëtor fizik, cilët kryesisht I marëm në zonë, do të në fshatrat për rreth, sepse ata edhe janë të kësaj zone, përfitojnë në aspektin material gjithësisht financiar dhe nuk në angarkojnë neve me çështjen e transportit, me çështjen e sigurimit të ushqimeve, gjithësisht edhe tjera. Ndërsa sa I përket sigurisë, natyrisht, Kosova ende vazhdon të jetë në këtë situatë ku në këtë rast nuk kemi as siguracion shëndetësor, po për fatin e mirë tonin, deri me tani që 20 vite nuk kemi pas rastin të ndonjë lëndimi të rëndë me pasoja të rënda, kështu që ndonjë lëndimi lehtë e kemi me ku, ndonjë helmim ose ndonjë infektim ka ndodhur, po gjithsesi kanë qenë të kalueshme. E sigurisht që kushtet atmosferike ndikojnë në punime. Jemi në përfundim të kërmimit në njërin prej aksit dhe shpresojmë që ditët vazhdim të apërcjellin këtë hyrën tjetër që hynë në autostrat. Po besojmë që mbrenda dy javë si proces në teren kërmimit do të arrime përfundu, ndërsa pas procesit të kërmimit është edhe analiza gjithë materialet arkeologjik, pastrimi gjithë materialet statistika, signimi, vizatimi dhe përgatitja katalogut dhe dot si proces besoj që kemi pothuajse deri në fund të dhjetorit punë. Shpresojmë pastaj që këtë material ta prezantojmë në ndonjë konferencë shkencore, po pse jo edhe në një botim të veçantë sepse është një material shumë I madh arkeologjik dhe mund të botohet qoftë si artikull I plot, qoftë edhe si monografi. Ndërsa sa I përket lokacionit, kjo është fatkeqësi. Dhe më thonë që kemi të bëjmë në një vendbanim prehistorik, i cili vendbanim pas procesit të kërvimit lirisht mund të lirohet për vazhdimin e aktivitetit ndërtimon të autostratët. Në qofë se kishim pas rasin që të kemi gjurë arkitekturore, si që është rasi Ulpianas, ose ndonë e lokalitetit tjetër antike ose mesjetarë, natyrisht që ishtë desh që të ndërrohet projekti që si ishtë të bartë në një pozicion tjetër për të rrujt trashëminë kulturore për brezat që vinë. Përim tash nuk po shihet që ka gjurmë të tilla. Natyrisht këtu nuk kemi gjurmë të periudhës romake, nuk kemi shtres ose struktura arkitekturore që mund të ruhen në një proces, sepse vetë gërmimi është edhe gërmim shkatrimi natyrisht në kuptimin e që pas procesit të gërmimit aty nuk ngelet diçka tjetër. Po, gjithë ai dokumentim mund shërbej si bazë për të rindërtu, themi, një fshat të periudhës së hekrit ose të periudhës së bronzit, në që vizitorët e ndryshëm ta kenë të qarë se si duk një shtëpi banimi e periudhës ilire, themi. Kështu që në këtë rast ne mbledhëm gjitha informacionet, gjithë dokumentacionin e plot bëjmë dhe ky është një material I plot për të përjudhë për të rindërtu së mund të qarë. Punimi, dhe më thonë, ne I kemi para pa, ne gjithmonë mundëm I pas rrisi, po besojmë edhe shpresojmë deri në fund të nëntorit, eventualisht mund të kapët edhe java e parë e dhjetorit, po deri në fund të nëntorit besoj edhe shpresoj, sepse shtresat e fundit, ne jemi aktualisht të këto gropat këtu që jenë, jemi shtresat e fundit duke I gërmuar, dhe shpresojmë që dy javësh I jashtëm të mbyllet me gërmim. Në kam pak për bashkëpunimin me sektorët tjera. Unë kam qenë bashkëpunëtor jashtë të institutit
të arkeologjisë, domethën s'kam qenë i punësuar, kam qenë vetëm i angazhuar, që nga viti 2012 kam punuar vazhdimisht deri në vitin 2019. Tash jam i punësuar në Institutin për mbrojtjen e monumenteve, dhe në këtë rast ne kemi bashkëpunim me Institutin e Arkeologjisë, sepse un kam qenë pjesë e survejimit të autostradave dhe ky është një vazhdimsi. Domethën kemi bashkëpunim Institut i Mbrojtjes Monumenteve dhe Instituti i Arkeologjisë. E cila ka qenë një përvojë të paktën për mua, ta njoh materialin, kulturën, shtresën dhe të bëjmë ndërlidhje ndërmjet atyre që ne kemi mësuar në teori dhe në praktikë. Domethënë, arkeologjia është një shkencë, themi ndihmëse e historisë, e cila e plotëson boshllëkun e saj. E deri në fund të gërmimeve, që sigurisht do të zgjasin edhe pak javë, presim që të kemi zbulime edhe më të mëdha gjatë gërmimit. Intervistën e parë për mediat që pas marrjes së detyrës, ministri Rifat Latifi flet për sfidat në menaxhimin e sektorit të shëndetësisë. Ne nuk e kemi asnjë Omicron. Kjo